Të nderuar vëllezër dhe motra besimtare, vetë llogaria, vetë kontrolli është një proces, është një cilësi e rishikimit të veprave, të mira apo të këqija, të gabuara apo të drejta, pranimi i të mirave dhe të bukurave me mirënjohje, si edhe përpjekja për të eliminuar devijimet dhe mëkatet me falje. Vetë llogaria, ose ndryshe me termin në arabisht el muhasebe, konsiderohet një mjet shumë i rëndësishëm për të korrigjuar gabimet, veprat e liga me pendim dhe keqardhje dhe një përpjekje serioze për të provuar veten. Ka thënë dietari i madh Muhyiddin ibn Arabi në librin e tij El Futuhat El Mekkije, paraardhësit tanë të mirë, të drejtë, es-salafu salih, i regjistronin ose i mësonin përmendësh veprat dhe sjelljet e tyre të përditshme. Më pas, ata i përdornin me kujdes disa nga gafat ose lapsuset, kundër krenarisë dhe mendjemallësisë që mund t'i kaplonte ata në të ardhmen. Dhe në të njëjtën kohë, ata strehoheshin në falje për gjërat që i konsideronin mëkate, izoloheshin me pendim kundër viruseve të gabimit dhe devijimit dhe së fundi përkuleshin me frikë dhe me modesti për vlerat që ato përfaqësonin. Vetë llogaria është një stërvitje shpirtërore dhe një mundim i brendshëm për të zbuluar vlerat e vërteta njerëzore dhe për të zhvilluar e mbrojtur ndjenjat bazë të këtyre vlerave. Vetëm me përpjekje dhe mendime të tilla, njeriu mund të dallojë të mirën nga e keqja, të bukurën nga e shëmtuara, të dobishmen nga e dëmshmjat, në lidhje me të kaluarën, të tashmen dhe të ardhmen, dhe të ruaj drejtimin e tij të duhur shpirtëror. Padyshim, aftësia e njeriut për të vlerësuar situatën aktuale dhe për të përgatitur për të ardhmen, aftësia për të shlyer gabimet që ka bërë në të kaluarën dhe për të shfaqsuar në sytë e krijuesit, të jetë në gjendje të pyes veten për të kuptuar vlerën e vërtetë të tij. Dhe më e rëndësishmja, rinovimi i vazhdueshëm i botës së brendshme të tij, për sa i përket lidhjes me Allahun, është i mundur pra vetëm nëpërmjet një vetë llogarie të rrept të nefsit. Sepse si përmbajtja e përjetshme e një personi, ashtu edhe ndjenjat e tij të kufizuara me kohën, janë të lidhura ngushtë me zemrën dhe jetën e tij shpirtërore. Një musliman nuk mund të mbetet i lirë nga llogaria, as për sa i përket jetës së tij shpirtërore dhe as sjelljes të tij të përgjithshme. Nga njëra anë, besimtari përpiqet të rregullojë të kaluarën e tij, të cilën dje e la pasdore dhe madje e lejoi të shkatërrohej, duke shpresuar në ajetet wa tubu ila Allahi wa anibu ila rabbikum, pendohuni dhe kthehuni tek Allahu, pendohuni Zotit tuaj. Dhe nga ana tjetër, ai bëhet vigjilent dhe mbrohet nga të gjitha të këqijat me aq sa mundet, duke medituar mbi ajetin që e lexuam në fillim të hutbes: o ju që keni besuar, kini frikë Allahun, dhe secili le të shikojë se çfarë ka përgatitur për të nesërmen. Edhe pse her pas here ana e tij materiale, trupore, përpiqet ta zotërojë atë, ai tronditet dhe mobilizohet me ajetin: innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Të devotshmit, zemrat e të cilëve rrahin gjithmonë me respekt për Allahun, kur preken nga një përshpëritje e shejtanit, me një herë kujtojnë Allahun dhe pastaj u hapet shikimi. Vetë llogaria është që në kandil ndriçues në botën e brendshme të besimtarit dhe një këshillues në ndërgjegjen e tij.
Me të, çdo individ bën dallimin midis së mirës dhe të keqes, të bukurës dhe të shëmtuarës, çfarë do Allahu dhe çfarë nuk do. Në ndrejtimin e atij këshilluesi, besimtari i kapërcen pengesat në dukje të pakapërcyeshme dhe arrin qëllimin pa ngecur në asgjë. Muhasebeja ose vetlloggaria në çështje të tilla si besimi, adhurimi, afrimi me Allahun apo arritja e lumturisë së përjetshme është plotësisht në diktatin e mëshirës së Allahut. Ajo është edhe armiku më i pamëshirshëm i sigurisë absolute të njeriut, si edhe i dëshpërimit të plotë. Vetlloggaria, megjithëse është gjithmonë e hapur ndaj paqes dhe sigurisë, gjithashtu përmban në vetveten e saj edhe frikë, edhe ankth. Zemrat e mbushura me këtë cilësi rënkojnë me fjalët e të dërguarit të Allahut: "Lau ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira." Nëse do ta dinit atë që di unë, do të qeshit më pak dhe do të qanit më shumë. Dhe në klimën kur paqja dhe dashuria jetojnë krah për krah, ato zemra plot përgjegjësi përsërisin fjalët e të dërguarit të Allahut: "La waditu anni kuntu shajaratan tu'dad." Do doja të isha një pemë e prerë. Ndërkohë ajeti: "Qad daqat alayhimul ardu bima rahabat wa daqat alayhim anfusuhum." Me gjithë pafundësinë e saj, toka u është bërë gjithnjë më e ngushtë dhe ndërgjegja e tyre ka mbetur në këtë ngushtim. Pra ky ajet është bërë një refren i gjuhëve të tyre. Çdo qeliz e trurit të tyre mediton ajetin: "Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah." E për atë që e keni në shpirtin tuaj, e shfaqet haptazi ose e mbajtët fshehurazi, Allahu do t'ju marrë juve në përgjegjësi. Mund thuhet se është e vështirë të pyesësh të marrësh në llogari veten në këtë mas. Por ata që nuk i nënshtrohen vetë llogarisë në këtë nivel, nuk munden ta vlerësojnë edhe kohën siç duhet. Pa muhasebe nuk është e mundur të jetosh sot ndryshe nga dje dhe nesër ndryshe nga sot. Vështrimi i vazhdueshëm i vetvetes dhe shtypja, kritika e nefsit vjen nga përsosmëria e besimit. Çdo besimtar që e ka planifikuar jetën e tij sipas horizontit e qenies së përsosur, ahsani taqwim, ashtu siç e ka krijuar Allahu në natyrshmërinë e tij, është i ndërgjegjshëm për jetën që jeton dhe e kalon çdo minutë të jetës së tij në luftë me nefsin e tij. Ai kontrollon me kujdes çdo kujtim që i vjen në zemër dhe çdo mendim që kalon në kokën e tij. Ai e vëzhgon nga afër egoizmin e tij në çdo punë që bën. Ai shpesh vë në dyshim veten edhe për sjelljen e tij më të këndshme, më të arsyeshme. Çdo mbrëmje besimtari kontrollon edhe një herë të metat dhe gabimet e tij dhe çdo mëngjes mbyllet para të gjitha mëkateve dhe i hapet jetës me një vendosmëri krejt të re. Kështu grada e tij rritet para krijuesit dhe lidhja me të forcohet edhe më tepër. Vëllezër dhe motra, me që jemi në fund të vitit 2023, edhe një vit pra kaloi nga jeta jonë shumë shpejt, si një ditë, si një çast, si një moment. Kaloi pra nga jeta jonë, qofshim ne të rinj, qofshim të moshuar. Edhe një vit ne ju afruam botës tjetër. Le t'i bëjmë vetë llogarinë vetvetes, duke e bërë këtë cilësi pjesë të natyrshmërisë sonë, dhe le të vendosim objektiva për vitin tjetër, duke u bazuar në këshillën profetike, që nuk është besimtar i mirë ai që i ka 2 ditë një lloj. Allahu xhaleshanu na i mundsof që t'i bëjmë vetë llogarinë vetvetes dhe na i mundsof që këtë cilësi ta bëjmë pjesë të natyrës sonë. Amin.